Pa të puthë njerë. Hajt, mua. Mua. U, buzviqim ti. O Tila, pse më shajte mramra? Pse më gjake sot si Michael Jackson? O, të përshnet djali jem Tila, shife. O vdeksha unë, mashallah, mos e përzi djalin me pisliqet tona se na del nga rruga Zotit. Përshnet. Qa bëre ti, si e? Arush, si e? Ha? Alo? Të ka ikë zëri. Ka ikë zëri. O Tila, do vish bëjmë më luj. Po jam duke shku. Ja se miran telefonit, a erdhi. E ke mërzit Tilën thot mrama Arush të njerëzit. Shiko se sa na dunë. Po jo, mërë unë e ti jena legjenda e, o Tila. Na. Me lon TikTokun unë e ti, e disa njerëz e lon TikTokun e. Të për zotin. E lon gjysa e Shqipnisë, nuk hinë më në TikTok. Gjysma e Shqipërisë? Po, gjysma e Shqipnisë me lon TikTokun unë e ti lon njerëz, nuk hinë më në TikTok. O ylli bukur ti o king. Po, Tila më ka inat. O Tila. Ha. A di që më ke inati ti? Po jo, s'mërzitem unë me ty, asnjëherë s'mërzitem. O njerëz, Tila më ka inati se jam më e famshëm unë, se asnjë Je më i famshëm, je, atë që e ke, e ke. Më vjen me plas. Kur më shef Tila si kom audiencë, shmenë Tila i ik truni, thot si ka mundësi Arusha ma kaloj. E, faleminderit për këto akulloret, unë i kam shumë qef akulloret. Ti lepi, rëp. Si ti lepi? Ti lepi. Ti e vip thot Stela, lumë si ky o Stela, për zotin. Qi si ma pinat e ma thith, si ku po më thith kokën e cicës time. Qi ja rop qa thithje i boka me gjithë shpirt. Unë jam vip, s'jam tip. Ti nuk je vip, e je rip. O, a do vish me lujt, ajo, vlla? Po më le të shkoj shtëpi o burrë se kam qenë qytet për zotin. Rëp. Po, kam qenë qytet. Jam lodh shumë, po qa bëhet qytet i bjet me dorë, po dola i erë se bleta ca gjona. Qa bleva, më bleve ndoj dhuratë, rëp. Ama, na do të nis nga i gjo për Shqipëri, për zotin, thuj qa do të blej nga i gjo për djalin. Për djalin? Po, për zotin, strej, për kokë familjes. A, jo më, thash po më dhe ndoj gjë mua. Qa të blej unë ty, tanga? Jo tanga, jo, ndoj palë brek mirë. A do të blej tre palë brek Puma edhe Tommy Hilfiger t'i blej me kuti? Qena ashtu, tiger? Jo tiger, o qa të hongër tigri loqet, unë po them Tommy Hilfiger. Si sa mirë kujtove rëfta, po mi blej parë brek me tiger, me tiger. Me tiger për para, Tila, me, mi blej palë brek me tiger për para? Bravo, me tiger për para. Ta kenë figurën e tigrit aty këj veni. Ty për zotin. O po i do me kukla dhe me bicikleta, se i ke qef këto ti. Jo, me tiger, me tiger. Me tiger. Keni tiger aty për para. Ose jarush, ma mirë, ajo... Ose jarush, ma mirë. A i gjej ma rush, Tila? Ju për na mbani të gjallë, thot njoni, për zotin, pse do vdisje ti larg qoftë? Ku i tha? I na tha ne. Po lema që ata dhe njerëz. O, çik djalin, o kari bukur, ndihmoj djalin zbresi nga makina, o budalla ta mori menjen pidhi, sikur s'ke qi pidh nga herë në jetën tat. O Tila, le që ata dhe njerëzit lesh me ne, vlla. Ti kujde, e, ti kujde se na thonë, për i me njerëzit që na thonë aty. Si hypi prapa i? Po ky hypi prapa, vlla, se të mëndajnë makinë, sa mësu vetëm fshat. Dola sot në qytet me te. Më dhem koka shumë për zotin. Pas ka ra fama krejt. Pa sa është ora tashi? Ah. Ora 5 o burr, tashi njerëzit janë gjumë o Tila, si thuri? Po. Tash është ora si njerëzit janë në për të bo në për hi o vlla, a më kupton o vlla? Ku pi kapin e po, të vdes unë për ty që si begenis njerëzit që të gjujnë kapele, ne vetëm i begenisim kur na gjujnë aviona, o buza ime, ti mos i thuj njerëzve kur gjujnë kapele, faleminderit, se është ofendim. Po pse kush më gjujti kapele, ti? Po ofendohesh njerëzit që na gjujnë kapele, ne s'dum kapele, dum aviona. Po nuk e pova ropt kapelen, rop, nuk e pova. Nga që kom kapelen teme. Ke kapelen tate, s'ke faj. Shi që më thot, ata bëj pyetje që më thot njëni tila, ja. Rob ta i shof komentet mi ati. I shoh o zemra, po nuk më rruhet mu se çfarë flasin, t'jetë për njerëzit unë njerëzve ja fus rroçkën, as nuk më rruhet kari, unë ta kem të mirën me ty. O tila, deshta me të pyet diçka. E. Ha shpirt. A ma shej luanet hidhë, na shi ku kom liqenin. Luane? E. Qyqa, i vit kam pa pa luane. O vend i bukur rëp të të unë tila, të pëlqen rëp. Shumë i bukur është. Të s'vje me më naj me pushime këtu. Do vi për 10 ditë jam aty. Ti po, po kërkon dhe ti arushtat. E, shiko, të lumt goja, mirë tha ty ky, mirë, po kërko shumë. Po a mos e një luan nuk ka shumë tash, mos ja fut kotra. Si? Një luan nuk ka shumë, po kur të ti 300 euro janë. Po ku t'i marrim këto 300 euro, burr? Kërkoj një avion tiles. O tila, ma që një avion e tjirë në? Kur ta hedh tani? Ja, më se bëj shaka, ja, ja. Jo, Allah, jo, se tila mi hedh, po nuk du me harxhu, se tila në zemër mirë. A ta hedh tani, do hidhesh ti? Jo, tila se bëj shaka, jo, jo, se jo. Aty rri ta hedh, prit. Jo, jo, mos i si me djalin, nuk hidh në dot. Jo, jo, ma mirë mos t'i rrejmë njerëzit. Jo, se bëna shaka. Shife, jam me djalin. A do him ka darë, ka tila? Tani një dhe tila shkore, ti se ja hedh unë sa herë ti det ati qefi avion e qa det ai. S'kurse për arushën unë. Kujtoni ju se vem sedër unë për i avion, po ma hakari për i avion mua? Po jo mërë se tilën ka herë bëna me nerva unë, po tila, unë e tila i na shoku, vlla. Na leni rat ta shijoj. Na e na legjendat e ti, ne njerëzit na duhen me bon shaka, gallata, jo, jo mu kap nër veti, si thu tila? Ui, sa i bukur ai qeni, sa e paska rroçkën. Ti qen? Ui, që e ka i qen këtu poshtë tavolinës ku jam ulun ke ky lokali. Ha? Edhe i ka dalë rroçka kuqe. Isha puti ka. Ui, si s'kan turp këto gjermon të lejnë qenin me rroçkë të kuqe jashtë. Na spitalla, përshëndesim spitalcit. Spitalla? I rujt, i rujt zoti, janë ato çunat e lagjës tim ani. Kjo është, ku është ai vend, Gjermani? Ah, rrot kari, Gjermani, tha ja qiu rop spitalla, na doli Gjermani. Ue, Po rop se kisha ku, ku është ai fshat? Legjenda. Ku është ai fshat Adila, spitalla? Ku është ai? Po, na doli spitalla Gjermani, o zoti ma. Po Tila, të pëlqen makina, makina re që kom ble unë, shife. Ja, s'është e jotja tallesh ti me mu. Që ajo Porsche, Porsche Cayenne. Të për zote. Pa. Po? Mark Dini, po. O Tila, fute morë ku një herë live. Fute, alo. Ja, mërë makina jeme, shikun o Tila, shife. Rangall makinë. O Mark, atë dhish bëj muhabet, Mark. Rreth thot. Alo po. Ka unë, Mark. Hare. Ka shkove, Mark. Këtu jam, këtu, pagujta pak, pagujta. Hidhu në liqen, thot. Nisim thua hidhu, a ke gja me më hedhë? Marrë me, me pi kafe. Po më shkruajnë privat, o vlla, se të jap numrin. Ose lypja ti, se tila, po jap numrin tem njëni, se thot do marrë me pi kafe. E, He. dhe themi gjo, e di se je njeri i mirë shumë ti? Va, trujt zoti, sa më pëlqen me një këtë fjalë nga ti më bëhet zemra mal, si kur më doli zemra nga veni. A di pse, të them unë se pse, se do hiki. Po, E di pse? ku do hik? Shumë llogari po kërko, si me qetë burrim dhe dashnori im. Por, si do, do ish në shtëpi? Do iki për gjithmonë nga jeta jote. A, dreq se më treme, u thash se the do hikin nga kjo jetë fare. E, A, se filloj zemra të më bë. Paf, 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 180. Një gjë zemrën tate, ata them një gjë se do të pëlqej shumë. Ka. A e di që s'je njeri i keq edhe je njeri i mirë. King Ja. boje i çikë kështu këte King, ma bo pak meme se më duhet mu kjo. Të Lutem. O tila. E di pse je njeri i mirë? E, pse? Sepse ti je inteligjent, lene qa thojnë tjerët që gjas me ti je si rrotkari, e bo si rrotkari, kupton? O, tash ja ke fut pordh. Jo, jo, o Mark, ti shtoft zoti, t'rujt zoti madh, mi gjithë familje mos t'u harxho Florini. Emër se mi gjyti mu, je ty. Mi gjyti mu kapelën, për zotin. Po në besit e sej ty. Për kokën tim Nertila ma, Nertila, Nertila, do me thonë, i erdhi një kapele nga Filon Fisteku, nga Marku. O tani do zihen për kapele, ata them këtë gjë apo jo? E, po më duket se po i pëlqej ke Marku ti si femën, ha? Marku gjithmonë ka dash fort. A ta marroj muhabetin? Fol. Oh, fuck you jeti. Ti nuk më lën, o, është për të mirën tatë se po na dëgjojnë gjithë. Fol, o vlla, respekt. Shiko, o ti Sokol Ajdini, të qifsha mu ke shpëtimi. Jo, jo, mos i shaj, o, se Po na më shajti keq, more Arush, më shajti keq, more vlla. O tila, e dim ti si kom vendos një gjonë. Tani do ta marrim muhabetin apo ti ki fare? Ata ta them i gjë. Okej, thuje mrapa do them diçka. Ti je njeriu më i mirë në botë. I, mos e ma shkule zemrën, ma shkule nga veni. Ti je njeri shumë i mirë. O njerëz, mos e më doli zemrën nga veni. E di pse je i mirë? E, Sepse ty kur kam folë una për një diçka, ha? reagimet e tuja kanë qenë për mua shumë të mira dhe jo se të zhbo qefi. O, t'rujt zoti, respekt, mu bon zemra si kur ai mali atje, shifet malin atje. Na qao dollap në pidhit, nuk bëhet as si muhabet me këte. Ah, o, Qyqa, pse u harxhove o O, bablok, o karder. Do ta No, kthej no, pastaj no. këtë avionin, vetëm futu në live. Në rob të ta shej ty a mua. Më vdek familja do ja kthej pastaj, do jem ghost legende, sa ta shoh me ty do t'ja kthej këtë avionin sepse e gjujti nuk e di. Shiu, o bobo, u bo xhelos, duket ka dash më ta gjujti, më ka sjell mu pa dashje. Ore, ku i shkoj ai avioni, ore? Ue, qa ka bo Marku, më vraft zoti, na futin sherr. Pa, mër Mark. Po njerëz, ku i shkoj ai avioni, ore? Ja, se heq mo ky këtë menjën tani nga avioni, tilës, thujni gjithë tilës. O, se nuk e pas ta pa guestin unë, ore. O Mark, Pa, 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 pa. Përshëndetje! o Mark, po pse u harxhove më qafsh mu? Arush se që ma vonë, Arush dhe që katër aviona. Rujt zoti, do ta kthej sa shoh live. O Mark, o mret. O Til, kam respekt për ty Til si shok, i e shoq e Arushës edhe kam Jo, shumë po unë respekt. do ta çoj se nuk e maj dot, nuk e di pse, du me të respektu jo. Po jo e gotë që, se ti je para shoq e Arushës edhe du me Aty Arushën. rri aty, aty. Ha? Ore, more, ku... O, ku jo ka jezoni? Nga vajti Tila, pa e zotën. O Mark, o kam... O kam kthet zoni mua ty. Jo, jo, nuk e di, unë s'e di, unë s'kam, nuk më kthet zani. A më vje zoni dy herë mua? ore? O Tila se di. O Mark,